Që bobit! A je tu e po najkun, oj, zuj! Jo, Alen! Tësh! Au, tësho! Ha, po ta kthen! Jo! Ku ka mujtë mër me shku qeni? Halil! Ha! Që se më drullove, o ti! Më fal, më shile gojën! Ani, ani, hajt! A tësh! A tësh i nënës pa e se nëna ka ble çokollata! Ha! Ule gazin, ule gazin! Po këtë nole ka më i zuj! Tush! O tush! Tush! Shola më e zëtë në e gjojna. Shola më shëtit qështu Halilin. O Halil! Që i të thonë zuj? Po tham! Halil! Ha! A se, a kena me shku qështu me kerr derisa ta gjojna tushin, a? Ja edhe pak e noli kerrin e si kom. Ja, në kom s'muj. Po të kallzoj. Thirre bre qenin, thirre bre qenin. Tush! O, qenu! A, tush! Tush! Ja, zuj! Po këtë na hupi djoli! Po da, Halil për dhimat. Zuj! Nuk je tu e thirrë bindshëm. Tushin! Tush! Tushi! Tush! Tushi! Tush! A tushi! Tushi, tushi, tush! Ka ka mujt me shku aj mot mëre! Hajde, Halil, se e gjojna një jo ma të mirë se aj. A po merakos është a? Po merakos në budall se djole kam lyp. A tush! Vallaj zuj, nuk je tu kqyrë qysh duhet. Tush! He, po shena i sen, Halil. A? Hiç nuk u tu tani për djallë. Kujna s'pjani? Ty vallahi. A pe sheh qysh mu kanë kuq foqet? I ke lyt. Që kum kojt? Po foqet kuqen kur ka njeri. Po. Me ta kërsit që plok të rëdzej atje në tukë, budall. Pa, a ke po ti kur të mrej kur të kojt qysh më kuqen foqet? A po njën, Halil? Po ani unë s'kum resët. Qu kall kerri. Po pin cigare. Po pin cigare. Nale, nale, Halil. Po edhe se s'nashta s'um dhezë. Po eksplodon, mëre. Ja bre nuk eksplodon kështë, besoj që eksplodon. Dhe të hinë flodit. Ku ka mujt me shku qeni mëre burr? Lebe le të pin. Zuj. A shkojna be, aty, a din te sheshi, ishin do kafe, tash rrina jashtë është dilli. Në shesh do me pi kafe, a? Po. Po mire ki. Senet i kena në vi, kurgjo nuk na ka hup. Ju dhe? Po dhe, e djoli ku është dhe budall? Djoli, ku do që të është është. I moj budallice, i moj budallice. Unë kryesorja e di që djoli nuk ma ka vjedh kërkush. Ani budall, ani. Që ky kerr diçka s'është mirë. Halil, a shkojna pina kafe? Po i lyp. Po jo, me s'ma zgat. Ju. Ani a shkojna po hajna drekë. Me çka do me hongër drekë budall? Me goj. Me goj, po me çka do me paguaj lyp? Me dorë. Me dorë, ku i merr paret? S'ka pare zuj, djallin du të mi gjetë. Ani hajde kafe. A di që pej promshe nuk në shpi ai qenë. Halil, hajde shkojna pina kafe. Halil, kur ki pi ti kafe me mu? Kur? Se po rren? E kur zuj ke pi? Në shpi. Po në shpi, po, po në qytet. Kështu në qytet jo, valla, Halil, s'kena pi kur. A pina be Halil kafe bashkë në qytet? Be, që bese po ta jap? Po. Prit pak. Bese po ta jap, që tushin ka me lyp tani ma mirë nëse pina kafe. Po nuk i ku? Pse? Po pale ku është ai mut? Po s'ko gole o Halil. O, të shoh! Nashta e ka gjetë naj nuse. E ku do zoti mi gjetë naj nuse rahatuhëm. E, Rahatuhëm. Se ju... Ka thonë, isholla gjonë shka të menon gruja, jo shka të menon nona. Jo isholla e gjonë shka po menon nona shtash. Se be po të baj, për një si të gjonë tushin një nuse. Po. Ai rahatuhet, nuk Po. na del mo fërc, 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 fërc. Oh, Të natën e lume s'kum qitë gjumë kry. Nëse s'kum shti gjumë sy. Halil, hajde vaj shkojna pina kafe. Hajde më shkojmë. Hajde maj. Shkojmë edhe pivesu ata nëpër kafe, aty mos e kanë po tushin. Një ina i thëra tushin, a e A e keni po tushin? Po. Me i. Po. Hajde. Ha. Het. Po hin mrena i zuj. A ta dhash besën që ka me thirr djolin? A tush! Tushi! A tush! A tush, tush! Tushi, tushi! Oj zuj! A tush! Oj zuj! A tush! O po do! A tush! Hin mrena po do, hin mrena! Dhe pak! Po jo më, hin mrena se të rrok për moja. Pak. O na nolin policia. A tush! O le tushin dhim, pse ndo po hin mrena se na nolin policia. A ko kerrë që nej? Ec! A me ec? Ec! Nuk dhash Bikovac. A tush! Tushi! A ke po tushin? Qa tha? A e kish po tushin? Jo, ma boni tha i zemër që kum po. Kuna i tha zemër? Halil, Halil, me Kuna i tha zemër? O, Halil, Halil, me së bat tash ma gorë se haj gore bona, po shë gore na pak. Më së më zë e bat musa, unë nuk di me bo hajgore. A, a po dhe mund nxe pak? A po nerdh? Tash! A po nerdh? Pak, po. Ky kerri është i mirë për dimër. Në që kënej. Që me lypa ne i lyp, trotuarë nuk ban. Shko në trotuari, Halil. Trotuari ecin fëmijët. A jena fëmijë unë e ti si jem? Veç fëmita. Veç fëmijët ecin trotuar, po. E lup, që Halil të për pa drejtësie. Pse? A ke po, për shembull, këtë rrugë bëhen veç për njerëz. Veç për Asnjë njerëz. nuk bëhet për lup. Pa lëpt e kanë... Kërkush nuk merret Ku e për kanë lopë. lëpt udhën? Nuk, Nora, budall. jo Nora, Halil. Po, bre, Për shembull, Nora. Këta që të jetojnë në qytet. Po s'ka lëp në qytet, oj Ko, zuj. që s'ka Halil lup në qytet? Po, veç dy janë Na qytash. e marojnë, për Po, shembull. veç dy lëp janë qytash. Po, Në qytet. Unë edhe ti jena, budall e ti. Se nuk e kena eduku atë mut, Hera e parë që s'po më vjen i noti që më thove lup. po A di normal. pse? Ha. Se i thove edhe vetit Halil. Po, pi tham edhe Ti qysh vetit, Na, na llogarit e njëjtë, a Se- dem bashk. gëm nuk e kena eduku atë mut. Ti lop, unë e lop, ti flutur, unë e flutur, ti zog, unë e zog, ti qen, unë e qen, ti moc, unë e moc, ti e, knus, unë e pul, ti... Kuna pi thu knus. Zujt, qes Po me bash si krye në knus asfalt. je bo, valla, Halil, Ju, me valla, qëto s'jam bo flakë si edhe knus, për ta. hes. Ndrëma stilin e flakëve, se që atëherë ka me dosht ma Be, shumë. po të bëj, kam i kop dy kika një ditë. Po merre një iPad, Halil. Po, Merre një iPad. Edhe mi kështu të frizura. Po se kam anu në mi pëlqy na i kojna zuj. Po mu, Halil, Jo, mu më po të farë. pëlqy. Kur po të kallzoj Halil kur ta ndrën Se kesh i stilin, ki me pirë, une. pëlqy fort. Po çfarë more? Pse a veç kur t'je i pirë, i ndrën frizura. Ves kur jam i pirë i ndrej frizurat. Vallo e ka depertu suhari e ka po të kallzoj Aroni jam. Valla Halil, nuk e di, mu shehri i madh më pëlqen më shumë. Prishtina? Edhe më të s'm ke qu, jo, shehri i madh. A Prizreni a? Ku a Prishtina, më ke qu në herë. Prishtina o në Prizren. A më ke qu në herë? A po more Për që një me. Ka me çu edhe një ditë kena me shku në Prishtinë. Besën një po ta. me. Besën po ta jap. Sigurt? A sigurt besën e ki. Okej. A mo qaj mot ku met, është të më hongër më A rebu. me lyp! Dhe lepën e përsuare. Tush! Vërtet, vërtet. A tushi! Lezoj se që knes ko levizjet Tusho! njerëzve. Aj, aj vetë zgudzë me nejt. Aj është me dikan tuk që po rrin që ka shgat. Valla Halil nuk e di veç inshallah e run nuk i hen rrugëve të këqija. Se për mu lëtren dej natën. Po tutna po, po tutna po hen po merret me drogje. Ja nuk ma nin heq. Mu merr me drog na them, S'ko më kalzi po drejt. dhe s'ko gojle. Mi bojnë Unë ale vetë dy tre kum milion. thonë, Djali jem, këqyrë nënët shkohet dika ka kopore. Po, Jo ka s'kopore. ka hajnia. Vetë i kum thonë. Që të morë, që të morë, që të morë. Këqyrë vjedh, këqyrë shkoj, i kum thonë, a din, thash, ai milli bord. Me që se thash merru. Tush! E, s'ko të shet mena. A me se keni po tushri rastisht bre? Pasha zot e zoj problem. Ma e mos u e zjolin në Gjermani. O Halil, He. a më thovi për të nolit të sheshi? Po ka dole se alo si në shesh. Jo, në një e kalum. Po ani se suare i ka i konë dy shesha. E s'di pse erdhëm suare këna mas pori mi lyp djolin se. Baba, po e kun, pse ku ka hup djoli? Po s'po di de. Kush të Halil, unë e të thash një mend A po vim kove të qaj sheshi që ti poshtë po thua? Jo, qëto, Po që tu ka ka ftëft. që jo, të, a? A, në të e sheshi. S'pas ka dilli. A, Kthev Halil qëto. Që të që të fill më këthyja, po s'kam drejt. Po! Valla, oj s'kam drejt. Po, ale si qëre, kthe dhe ki gjanë. Ja, s'kam drejt, zoj. Ki drejt, pra, ale. Ju, valla, oj. Ata kallzoj një rrugë sekrete. Hajt një rrugë sekrete. Qiknej, mu këthy. Ka? Qiknej. Po? Del të poshtë. Ku piti ti këtë ullë? Del të poshtë. Del. Çdo rrugë ka një të poshtë. S'ka ulje kerri. A kollet kerri, hale. Kollet, valla, oj, zoj. Për një me a? Po, tybe. I ra kallë. Shkoj, ngam, po shkojmë tash te një pumpë që atje. Po? Edhe Qesim Unë e habitja atë zëtnin atë ti merre uljen me veti. Okej. E për të mu shumë ulje spic. Okej. Halel. E, a s'ban për shembull mi qitë vaj? S'ban vaj mi qitë. Se? S'ban, po do. Ngëm, po hina te qekjo pumpa qëtu. Hen. Edhe ngëm, unë e habitja ato ti veç kape një ulje, mos kap tjetër sen, ulje. Okej. A u kry? Ulje. Ulje vjedhe një ulje edhe ecëm. Ulje, okej. Qështu po hi ka dole, tash unë e habitja ato ti del vjedhe uljen. Ulje, zoj. Po, qyre ku i ki uljet, a jeti po uljet? Ulje, po. Qyri uljet? Po. E. Po, Halil, pisha. Qu dolëm dytë? Po, hajde. Hajde, zoj. Del. Kuku, kuku, kuku. Halil? Zoj. O, Halil. Aksion. Po, Halil, veç një pyetje e kam. Ha. Qysh kushtojnë këto? Zoj, aksion. Kështu është më të mirën, më të madhen merre, zoj. Ti e din. Okej, Halil, më... Paska suka. Pink një me marrë. Halil, e thanë më të madhen me marrë. Po, zoj, nuk i ku me në, me në, me në. Vi që kjo e pas ka kerrin e vizatun edhe ku ka ma madhe, të tjera sikur për gjama janë. Po dhe, sikur t'janë për gjama. Zoj, e more uljen. E more mshef, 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 mshef. A e more uljen, a e more uljen. Po, bre, A e ke marrë uljen? Po, po. Halil. Ha, Zoj. A e kalu? Qo, qo kry tash, qo kry. Qo kry, Zoj, shpi. Jo, se ti ma ngull, valloj. Mos u ba budall. Mirë, Na jem bashkëpunëtor të krimit, diqysh këtë po më doket tash që janë tu na kqyrë që ku na vjedh. Kush ka vjedh, mëre? O, jo, valla, s'kom vjedh, unë që po rren. A e vjedhe uljen? Jo! Qysh jo, budall. Pa se pagujtë të mrena. Hina atina e veta thash, më falë për sorë sa hoti. Veç ashtu i Veç ashtu i thash. A Lele, ma ke pa pasqyrën? Po, një tre pasqyre. Po, si thënë? Si thënë? Si thënë është? Jo, bre. Zuj. He, be Halil. Ma ka hup fijen qaj djallë krejt. Me voj Halil pe di. Veç po të kallzoj bablok je. E di. A pi din. Po. Këto ta pranoj, do me thonë gjithmonë, sepse A në që to? Jo, Zuj. Po. Jo, bre, Zuj, se ko, ko kamera. Ah, ko kamera. Ko kamera këtë s'ban. E na do dikun ku s'ko kamera. Dikun ku s'ko kamera. A në që to në ikon? E edhe s'tu ko kamera, ko lëvizjet njerëzve. Jo, Na shohin. Zuj. A ma jep një qasi. A ma jep. Ku na i fole? Një qasi, thash, a ma jep. Po ti pse s'po më thu mu? Po ai ke të shit. Po unë shkoj vjedhi. A një vjedha. A e vjedhe uljen? Po. E po. Për qëta po du me thonë që ti je bablok për, për kësi punë. A do me po uljen fare? Ja, ja, vle kur dal tash mo jashtë edhe e këshyri. A ja qesim që tash, nali Po jo, s'mujna se jena në rrugë edhe po jena... Po nali se s'ko gole. Po jena në atë punë, po po do. Po për ulje s'ko gole. Ha? U kry, na fal. U kry, u kry. E një vetë në tha mos bërtit një. Po. Shuj. Nuk kena vjedh, ja. Shuj, mërë mos i kallzë. Mos e që zonë e tash përpjetë. Që të vjen njeri në kerr ta fut shuplak, llinga op, na te. Keni emër, a? Keni... E do ashtu në për tarsa! Mos bërtit se qyre në pasqyra ti u të ngo, o, është të ngo në drejtim të unë, nuk po do. Nuk po manin, Halil. Po manin mu se na rrej dyve. E rrehi unë, e mës. E rreha mo me e hyrës. A e ki stupsin e bejsbollit? Po, jo. E po. Se ku marrë me vete. Zuj, që të bëhina edhe pi qesëm kerrit ulje edhe dolëm që të në shesh pina kafe. Po ky shesh i vogël, bre. Zuj, nuk i na orë mu këno, që na orë me pika një kafe me marrë masa për djallë. Ka dalë se kjo shke. A i një lëllë. Jo, jo, tha. E, tash ku milion... Parkoje knej. Parkoje nga unë banit pola. Ku pa të vend, që që të pashka vend? Parkoj ofër qatit kuqit ja kalujna. Qështë të leje, miro? A ju e zojë dhe të mishtin parking. Po miro, bre, Halil se s'ka gole, fort po mi këshu rregullat edhe ti. Qërë që një në a ko ven, qus gatu pak. A ko ven? Pi, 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 A kam ven edhe pak? Po, pi, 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 pi. S'po të punoj ka senzori! A nive që e rroka kirën? Këshyr vetit pas qyre. Lidho pa thirë! Që e, po. Që e? Pi, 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 bama që krisi. S'ko gole, ata më Të pas kanë prish senzorat. Ata më shili këto, ku ka meta ajo? Merre uljen, le mos e mshel një herë ato, merre uljen e hajde t'ja qes kerrit uljen. Po, Halil. Haj! Jo, pa thirë. E sa ka tova kerrin. Ja, kur qysh nuk o që ke dromë. Zuj! Që po bre zuj? Mos na sheh kërkush. Hajtë se s'ko kush na sheh. Ama t'ja qes uljen. Dik, bëdoll, ama uljen e kerrit. E. Me kerr ta ke marrë Halil. Që ke, që ke marrë? Me kerr. Që që kje? Ulje. Që kjo është ulje për kerr? Po, që me kerr, plus. Po, budall. Plus e mo, ma e modhja pi kejtve ke që kjo. Vizuj, a thash me marrë ujë gjomave, a thash me marrë ulje. Ulje? E pse ke marrë ujë gjomave? Çka marrë ujë gjomave, Halil? A budallicën e po dokna? Merre, të stem pak në zonë. Ljo! Ujë gjomave ke marrë! Ljo pa thirë! A je bre ti ulje, a si e shka je ti? Bire kështu! Mere! Mos e gjuj! Ec, ec me më qitë ujë! S'ka ujë! Ujë gjomave, shamponi gjomave, budoll! Mos e ke vjedh, se e ke vjedh, bile t'jap shi gjomat. Qite pak kështu për mi. Ljo pa thirë. Magori. Që të po për me ka pak, bre. Që ti bre pak ma shumë. Po pak thove o Halil. Që ti edhe pak ma shumë. Vetë pi ban gabim më tani. Ljo pa thirë. Që ti pak. Zuj. Pak thash. Për çka e ki kapokin atë mi qitë me kapak? Ljo pa thirë. Ik t'ja fshi gjomin. Kush vjen ti je ty? Si legujen. Këtë budalli e bo. Budallica e keqe. Ku për mu që të kam burë. Thash, thash, ani sot livdova je boba, ti le bob je ti bre. Ti as bob, as non, as kurgjo s'je hiç. Kush unë s'jam nona? Ti je vetë shok i bonkës të klasës, kurgjo hiç ma shumë. As shok nuk je. Merre fshije tash atë pjesën anena. Fshije atë pjesën anena, edhe ruje po presh në gjoma. Hiç. Fshije po të tham. Hiç. E fshi vetë. Unë, unë bile e fshi ma mirë se ti. Ma mirë se ti e fshi. Kush fshi ma mirë Unë e fshi ma mirë se hajde. Hajde këqyre. Hajde këqyre, kush fshi ma mirë se unë. Ljo pa thift. Veç një sekund. Me që se po prerë, so gjomi i prenë. Më s'të intereson Hajde, hajde, u krys, po më intereson hiç, pas pare s'tjap. Hajde, ane, qëto, qëto. Kush me më hongër mu, bre? Dogi. Ti qky si qetë. Ljo pa thift. Ulje thash me morë, jo i gjomav. Ulje është mshile gojen. Po, për që ata që është t'i ka po gjomat vizlim. Ma të madhën, thove mere. Ma të madhën, ulje për kerr, jo shampon gjomav. Edhe e shkujra pina naj kafe. Edhe në gëmë. Kur të shkujmë atë, ulusin, më së të se se ka menën me të rejmo, veç më shilja dritaren. Ljo pa e thirë. Ha, zoj. Pe këqyri, ama s'derdhe. Po s'derdhe që e kena mshel mo ata. Halil! He. Me dona, a? Po, se su pe gjoj ato. Prit. A, që të kom të tua, kuka. Ja, mëre se s'bana, ja. Hajt. Hajde. E s'ti kopi mirë me dona. Je përpjetë po dashka. Kapidonat, kapidonat, kapidonat. Veç pak, lëshoj, lëshoj donat, lëshoj donat. Se ma nxunë e gishtin. Kapidonat. Që ti aty? Në se shpejt, që shti ma letë e kam. Merri donati. Amin. Haj. Qashtu, qashtu, qashtu. O, o, gishti, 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 o, gishti. Gishti, zoj, gishti, ma ke kop gishti. Po ti lëshoj donat. Po ti ma ke kop. Ku, ku. Ka dole po me nxa hunt. Miro, u mshel. Çoj donat aty këtu. Pse e kjerën? Miro, hec. Magari keq. Edhe mos ul ku ka kamera. Ku, ku? Ndiret shumë që ka mirë. Ço bo beser çaj kamarier, halo? Ço bo zuj? Zuj? Ti ja ke nis me punu, a? Ualër. Bravo, zuj. O, e që hem këtu i zuj? Birra. O, du me pika një, a? Po. O, një Kena mu dhe, kena me pi. Edhe që atëherë nështë e ndrën frizurën tani. Por, zotin... Halil, e kam një risi për ty. Që me ma ka bo me Mickey Mouse? Që me Mickey Mouse? Po, valla, me Mickey Mouse ma ka bo. E pse zuj për veti ma të madhe mu ma të vogël? Tha, a për të tha unë ta baj ty një diçka ma Që kje birë pas ka ma pak, që kje ko ma shumë, që to ma le mu? Cila ko ma shumë? Që kje? Që ajo ko ma shumë, kjo Po. ma paka? Po. Ani. Halil, a dhe e kam një risi. Ajde, zuj. Më tha, apo hish me punu. Ju, thuj. A din pse? Ha? Se do myshterim njoftën, tani thatën ku ti për na bikë myshterini dhe a vjen ti këto. Që që? Po, që shtë më tha. Që i the ti? Thash, ta ves burrin, thash së më pare. E, tash kthesh, i thu, valloj burrin, më tha jo, se kena bo Po pare. qysh me Halilioni, thash njerit po. Po t'ja the, e mi vetë burrin. Po. Burri thuj më ka thonë kena bo pare bëllë, si gjajiqi. Jo, pe Halil, se pa lidhje është mja kësy njerën. Jo, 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 a e vete për tushin, a e vete për punti. Ku, ku harrova që kena dolë E, bodolo, bodolo, pije një kafe. Se ku tushi, Halil? Tushi nuk e di e i zuj, pi promshi nuk në shpi. Halil, shiqera shka nuk ja qet kofës, do të nishtin gjep. Po, mi qitë në shpi atje. Po. Halil, a din qysh pi thojshin qësaj? Ha? Bambinjo. Bombe është kjo, ha? U, po, vallaj, bombe është kjo. Po, vallaj. E më i zduj, gjithë kum pas merak me jetu diqysh në sheher. Po, ashtin e kam të katunit e në zbona. Edhe unë, Halil, gjithë kum pas qef me jetu në sheher. Ty të kish përshtat edhe me emën, zuj. Po, valla, Halil. Edhe se emri zuj. Plus, është e ti kam të zujës. Po, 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 është në Halil, të flasim, sinqerisht. Po më vjen keq me të thonë vallai, Po. se si di a prekësh a ju, a më ti emrin. Ja bërë mos tani mos u ba fëmijë. Ti di qysh emrin e ki Halil ti vish për katun e je, për ohra, Po për po, unë jam i marun, unë jam i marun për katun. Po. A unë që unë e zoj, është një zoje se kam unë vish për sheher be jam, vish për sheher jam. Vallai kanë thonë. Burrit ban zoj, burrit ban tuj. Në këtë rast, Ti mu m'ke bo tuj. Në këtë rast ti je tuja. Mu m'ke bo tuj, vallai se në çfarë gjendje ku morte ti, E qysh çfarë gjendje më ke? Qysh e orë të one? Jo morë Halil. Me mora! Zhugën e këshit pos, 4 javë Se po rren, Po, vallai. vallai. Jo, Halil e kundërta është. Vallai, zhugën e këshit pos. Jo, ja, hiq. Jo, e keni pos zhugën një një Na kena pos këshit thënia të bora, të vegla. Jo, valla, mora aty ne kur ko morë të, jo i ko morë. Pjasoj motrës tone. Po edhe janë gjitë nonës zhugën, zoti për që ata edhe diq, për zhugë diq. Jo, nonës nuk i ka orë zhuga. Jella ti, a ke gjitë nonës tem Jo, zhugën. Halil, jo. Po, jo, po. A din çfarë shka ka pos nona jute? E. Pi me dhe u helmu. Farë meve mëre të për zhugës, ti e ke pos zhugën, janë gjitë... A din me që e hojnë? Lakuma. Unë pa hiri, ja kum qitë nonës tone dhe... Ja, ja, heq, valla, po mënuesh, me pa hiri, me hiri, heq. Pe zhugës tonë, nona u dik. Janë gjitë nonës zhugën, nona së në përballej. Që kena me bo tash? Unë e vetë... E ka pos me dek diqysh, po që, që shtu së dosht. Pe zhugës ka pos nevoj. Po, Ali, po, po, budall, po, qashtu, Po, po, dhe, po. Kofe nuk t'len me Po, pi. po, gjeni noti që e ke pos Po, jo, zhugën. pse s'po më gjeni noti, se unë nuk e kom pos zhugën, Që Ali. ketë, këta kanë me morë, Zoja ka pos zhugën. Po, jo, be, Ali, nuk Po, e... po, ketë, ketë. U kruj ke me boqa. Jo, Ali, nuk e kom pos unë zhugën, Vallo, ti e ke pos zhugën. Ti e kru me boqa, ti ke pos Unë e morra, po, unë jam s'kom kru me pos boqa, morra. është e vërtet. E. Po, ti ma nxite. Mu, nona më loj këtë dy herë njov. Po, dy herë njoftë, të kalo me lëq. Jo, me lëq, jo. Ec mëre me ujë, Ja, ja. me ujë gjobave shit jo. Jo, Kur jo, erdha jo, atëherë- Me shampon të këshive. Shka ka dol shampunin kanalizim, keni shku ju e keni Me rëndësi u ka shampun i përber, me përber su kon. Pak rëndësi ka. A ju jeni lo me ujë gjoba. Mu baba mi bike shampunat pi Zvicre. Po, po, qysh jo. Po. Kur u ka be baba jotë në Zvicër? Baba jem u kon në Zvicër. Tha më çoban u kon gjithë. Kon çoban. Çoban gjithë u kon, çoban i dheve. Çka e ka pos mirë, e ka pos çobanllokun e ka pos mirë, maj mirë u kon. Çka për të vjen një notë, Alil që familja jem janë ma të dalë se ti, janë Ja, ma të jo, parum. ja, jo dalë që një mëti, ju keni ecë mëti, keni rrshit Jo, mëti. valla, ju keni rrshit më ti, ju kishi pas hyp skia, vën prej që kom ardhur në ty viqën skia atë një që je. Ku ju gojti do, dojve të vetë djoli krejt më në burë. Krejt dojve të vetë ju gojti. Kishe pak qetësi, pak rahati, pa, pa qenin, pa tushin, ti ma ban të lësën këtë. Allo, e qëre Unë zoj. e di qa dal me ty se, tu Se- ko hec gjithzoj shkërri që atje në katën. Mas miri. E Allahi. Ti kryt e ki për katën. Jo, Alil, a peshe që të zuna të rejt? A peshe që të zuna të rejt? Po, zë ditë sa më thove ti e për shihër. Po, ti je për sheher, emnin e ki zoj, po kryt e ki për katën. Nuk e kam kryt për katën. Shamia Alil. ta simbolizoj katunin ty. A unë e heke? Je, mos gabë me jekë se këtë A, ti tavalin nëse të preki kres. Shami se e heki shamin. Unë e moj veç hotri teje, se unë e di edhe me he... Shka je tu bo mëre se Po, më lëna e pi them. O, Halil se pi them dham të jo. Le i pina në shpi këtu. Po i morë me vete. Për që ata, mora, thaj, thash, e shkoj aty te ata këtu shqipe. E pse si pruni kamarieri, po i prune ti o budall. Kush o kamarieri? Kamarierat që ti binë urnani, si, që, si kaluat, çfarë dëshironi ti peni? Jo, Halil, s'kam qef unë me punu tjetër kush për mu. Dhe me thonë me më shërby ata mu. Unë e vetë, ku me dit, unë e ata shkam qesin, mu sa shiqera mi qesin mu në kafe. Dish pak se të më thirë dikush. Allo? Allo? Po? Po, po, unë jam Halili. Kusho? Aj ti kush je që po ma thirr burrin? Burrë është. A burrë është a? Më falni zotni. Po? Po. Po, po. Po, po. Nona e tushit është Zoja. Po. Qysh? Tushi jam, a? Tushi jam që ashtu, a? Erdhëm. Po, po, veç kallëzëm ku je. U kry. Zoj, qu. Jo. Qu, zoj, se ka ka bo puna kesh me tushin. O, jo, bese s'po du mu qu. Puna kesh me Po tushin. hec po du mu qu. Ani, rri paguj. Rri. Merë ma, ma Mi që me le nejt me birën. pagu? Jo, ma se s'po rri me pagu.